Shtëpia e Sabedin Halitit ditë më parë u bë cak i disa personave që hynë për të plaçkitur. Madje në kohën kur hajnat thyen shtëpin, brenda ishte e tër familja. Ata u pan nga zonja e shtëpis. Krye familjari Haliti thot se ajo që ndodhi i friksoj shumë gruan dhe fëmijet e ti. Jo mi në banjo mu pastru, edhe dikun s'ka shku një minut e dy minut në shtë e në bo, kur e kom një zo, edhe po më thirë, dole une, ajo në gjitë katit dytë shkollve, dhe ka hindo më thonë me batarine, ka të e shoqja ka bërtit, a i ndërko ka katit dytë ka kësy dhe përshirën shreja, dhe më thonë në shtëpi. Tutje a i shtoj se për fatë mirë, hajnat nuk arritën të marin asgjë. Mirë po, njësoj nuk shpëtoj se Ladin Rashiti, të cilit hajnat i marën para e stoliari në vlerë mbi 1500 euro. Më ka njëftu bashkëshortja kur ka hynë në shpje që shpija ka qenë katrahur, senet e rotullume, unë jam afru se këmë qenë shumë afru këtu, dhe pasi kërë më këthy, e këmë pa që ka ndodhë vjedhje, është dritarja dëmtume, se përket parave, $700 dhe 170 euro, tre unazat, dy zinxhirë dhe një paravat. Edhe me komplet shuma, si pas nesh, është diku 1400 dhe 1500 euro. Banorët po thonë se rastet e vjedhjeve në këtë fshat janë shpeshtuar, për këtë banorët po detyrohen të patrullojnë brenda fshatit, madje ata kërkuan ndihmë edhe nga policia. Ky numër i madh jashtëzakonisht që po ndodhi kthyrje, ka shqetësuar banorët e fshatit tonë, sepse kemi të bëjmë me një situatë alarmante dhe që dy natë fundit kemi pasë dhe ballafaqim të banorëve me hajnat të cilat kanë tentuar të kapin, por pa fatkeqësi nuk kanë arritur të zonë. Ne kërkojmë dhe kanë bërë thirrje policisë që të angazhohet më shumë, të çojë mekanizma të tjerë, angazhim me shtesë që gjatë dramës normalisht shef të kujdestarojnë apo të gjejnë mundësinë për të zvogëluar për të eliminuar këtë dëkori. Ndërsa nga policia thonë se po bëjnë përpjekje të vazhdueshme që të kapin këta persona. Njësitet policore të policisë Kosovës mbron, domthonjë gjatë natës mbronshme, por edhe në vazhdimësi janë të punuar në kontinuitet në mënyrë që të zbulojmë kryesit e këtyre veprave penale dhe të sillen para drejtësisë. Nëse më lejoni edhe nëse kam hapësirë, spaku 5 raste janë zbuluar, domthonjë të vjedhjeve të rënda në Malishev, por kohëve të fundit kemi edhe 7 raste të tjera të lajmëruara që po punohet intensivisht dhe po bëjmë çka është e mundur që këto raste të zbulohen, sepse është prioriteti policisë e Kosovës në mbrojtja pronës qytetarëve tanë. Rasti i fundit i tentim vjedhjeve në këtë fshat ishte një natë më parë, kur personat e panjohur tentuan të thyen një lokal, por ishin vërejtur nga banorët. Ndër të tjera, banorët thonë se nuk kanë dyshime për dikë të fshatit.